Aneta s'pen kurrë se tu të gjithë e bën që to. Aneta është mirë me tregu na një ngjarje të vetën. Zakonisht nuk i shoh policë kështu. Pa më donë në rrugë. Ani, a të dënojnë? Ko gjë si mirë, baba. I shoh shpesh shumë nolin. Bolli shkruan, dënon. Policinë e Kosovës pak. Njafshme. Kur jemi te pija, që e tregove me që ka pi Bjondina, na e dim që ka shumë njerëz që ju pëlqen pija. Po mas shumë të pinë burrat, dhe meshkujt njën për pije, edhe një burr pike shpesh i pëlqejke. Edhe sa herë që u kthejke gruja vet u bëjke nervoz, po ma prish gjumin sa herë që po ene, bla bla, e o Zot i madh, çdo natë ashtu. Edhe një natë prej netëve, derisa burri vet ka qenë në qytet të pi, kanë hi hajnat në shpi dhe i kanë vjedh kësaj grus dukat të gjithçka e sene vene. Edhe bëhet shumë e madhe kjo pune, e thrasin policinë, e diçka e. Edhe mas një muj a diçka, pe gjenë hajnin policia. Edhe ky burri masi që ka pi, shkon në polici, thot, më fala, bëmre, po du me taku hajnin. Ta thonë, jo, zotni, s'mun është me taku, abde na i kemi rregullat tona, sene. O, a bëm bre se mu ka tek bre, jo nuk mund është, qa ki, qa tu ka tek ka që, o, veç, po du me vetë bre diçka, po qa po donë mëre me vetë? Qysh ka hi bre me rena, pa e një gruja ja. Le të ma tregon që të tregon. Okej, a keni alo për cilita? Jo. S'keni? Jo. Ani, a, jemi për me lujt një loj. Veç një fjallë. Çfarë fati ki ti, fiton! Një veturë Toyota RAV4 hibrid ose një nga 5 skuterët Lambretta X125. Fiton një nga 10 iPhone 16 Pro ose bëhu një nga 80 fituesit e 200 eurove bonus të Star Card. Afatizo depozita në TEB në vlerë prej 10.000 euro ose më shumë dhe bëhu pjesë e lojës shpërblyese. Më shumë depozita, më.